Kemi një tjetër telefonat, mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndet. Si jeni dhe nga na telefononi? Unë jam Nikol Pashukë, rrejnë lirë. Këtë është një 3 ditë që më nda mi u morë nga kjo nume tjetër, se nuk të e thëfë se ekrani ujtë e unë nuk e egzistën. Nuk e di se pëse raporteve në të mërë. Po ndonjëherë mund të ketë edhe probleme teknike, po e treta e vërteta, sot ja dolëm. Jo, më nuk e merë, nuk e merë programin, nuk e merë... Nuk arrit ta ndiqni në ekran, thoni ju? Unë kohët është 3 ditë që nuk e merë televizorin të uj ekrani, nuk më delë raporteveja. Sot e reguluat? Me gjitha dhe po flasën dhe shta marrën vesh tjerë, pa po në ekran. Po. Një përshëndetje ekranit dhe do ju bajnë thërë që në shqiptarëve, ato janë shqiptarë, jetojnë në Shqipëria, po janë të jetu mënyrë vizuale, janë të jetu mënyrën e djelë të relit me inteligencë artificiale të në Shqipëri nuk, kjo Shqipëria unë e di që kur ma e zezë e kur ma në fund, ku nuk ka shpyrt ma, unë e di që sot o kur është në këtë gjenje. Dhe të shoheshet në gjështë këtë Shqipëri e këta kodësit që po flasin, edhe po japin prioritet një ftyre ka shtertë komit shqiptarë që shohet një mafjaz, kërë mafjaz që shohet një Edit Torrelli, dhe t'i bojnë pas këtoj ftyre ka shtorryme, unë nuk e di që kjo popull shqiptar e dënë vetë vetën. Kush është i vjetër dë me lonë fëmijnë këtë Shqipëri, dhe kush është i ridën mu jetun këtë Shqipëri. Pa ka mundësi një shtetë shqiptar me një mafjaz, që jashtë viteve 27-28 të mafjës të Sicilianit të Italis, është të ka qenë e ashtët, dhe dëvesh sot e të rejshë në Shqipëri me tanë këtë thyrje për dhe thusësh që bo 7-10 ditë, të i thyrë ik o hajdut, ik o mafjës, ik o i degeneru, ik tip si nuk je dëshru për Shqipëris, dhe sot që shkone nga banë edhe sefa, edhe nga banë edhe si me thonë, me të vërtet kjo popull shumë i dërume dhe jo i dërume, po unë ma thot menja që është i pa ofë, është i vetë diskreditum, kur e pranën një ftyrë tërë në detyrë, në karrige që e karrige s'do i kishte, jo, aje ka e sirë për karrige, po ati nuk do të kishte taku. Dhe unë të e po atë gjenjet shqiptarëve dhe të e po edhe botën, po unë, qa me thonë botë, kur një ambasadër që do të vejnë në Shqipëri, ka lënë në për gjithë instancat e Amerikës, dhe një president Amerike 6 muaj banë fushat e zgjidhës për 4 vjetë, kurse një ambasadër për Shqipnin, për Amerike ka 3 vjetë që nuk mund të zgjidhin, që nuk e di që që të din që a po në i të merë për këtë popull shqiptarë. A thu ka që ne më në këtë popull kjo Shqipërima. A thu kur deri kur, dhe me të vërtet, do fillim me ka i fund. Po kjo pas apo atë punën e gjatë më këta marrozë zote. E marrozë zote, këta dhe e marrozë zote shqiptarë kur e pranojnë këtë ftyrë tërë, këtë mostër modeli pa asë në për ufat që janë që nuk i dimve që para shqekojnë shtë me gjana gjoja shkenësore. Unë kisha për me thonë që shqiptarë ose do korë, mos të shohin me zitura, me mjete transporte, me mjete me blokut, Tironin e me blokut në Shqipnin. Diri që ta hikun me dhe ta zhdukun këtë fort tjeshtet komit shqiptar, marë. Ku jeni marë ju? Ku jeni ambasadër, Evropian marë? Ku jeni marë ambasadër, qëtë Evropë, pranimore marë? Po atërëni një rezim sigur që frimë shtetet uja marë. Po aja që një më informacionin aty në shtetet uja marë që ju sa zbo marë. A ka shtëmi zhje ka më në Shqipërinë në ka shtëm të e pa bota, më. Po si ka më zhje më të rrinë Shqipëria ndurën e njoj ftyre ma tërë, njoj paloqe ftyre, njoj pa vlerë më rënë, pa vlerë
ta bojnë Shqipërinë nga si ka bomë. Po asë më që Shqipëria bo se politorë, më. Po a dinë më se qa politë që për i hanë rrëdhen e njërëtën e fmejre të në. Edhe jo qëtin të në tërë familje të në më e fërëntjën të hamër. Po. Kime që E kuptoj. Të mërën ata që ato hamër të shpërbohë Shqipërinë. E kuptoj shqetësimin tuaj, zotri. E kuptoj shqetësimin Shqipëriu. O shqiptar, zedi zot vetës mërë. Po, e qartë besoj që thirrja juaj ka shkuar të qytetarët ata që na kanë ndjekur, kështu që besoj që mesazhi dhe revolta juaj është përçuar ashtu siç ju donit ta bënit.